E trisht, 26 vjeçarja humb jetën nga koronavirusi, kur të shërohem, do të mëftoni për drek. Një histori e trisht vjen nga Italia, ku një zonjë 26 vjeçare ka humbur jetën si pasojë e koronavirusit COVID-19. Disa ditë më parë, Ariana u kishte shkruar miqve të saj në Facebook se kur të shërohej, të gjithë do të aftonin atë për darkë. Kur të shërohem, do të mëftoni të gjithë në drek apo darkë, ka shkruar ajo në profilin e saj në Facebook. Ariana, e cila sapo kishte mbushur 26 vjeç, kishte studiuar në Venecia dhe më pas kishte punuar në turizëm dhe në fund ishte transferuar në Lombardi, aty ku dhe u infektua dhe humbi jetën.